cili është mashkulli ideal për Tean, e zbulon vetë portretin në Instastory. Ish protagonistja e programit Teatrifoni, qysh nga ndarja me Beartin është bërë më aktive në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kështu duke zhvilluar biseda të shkurtra në Instagram, teksa nuk heziton të përgjigjet edhe për pyetjet më private. Së fundmi, dikush nga ndjekësit e pyet se ndaj kujt kishte ndjenja dashurie për herë të parë. Kaluajtur Peter Pan në film, u shpreh Tea si për imazh të publikuar.